kanë her Gjibril a.s. në prezencën e Muhammedit a.s. Dhe vonë melek, Gjibril a.s. Edhe është një niza në qelë, o një një krizm në qelë. Thëtë Muhammedi a.s. ka thonë Gjibril a.s. o qelë një derë në qelë. E kjo derë kur nuk o qelë parasodit, por her të parë po qilet kjo derë. E këtë zhurum e ka një Muhammed a.s. edhe Gjibril a.s. Tëni ka dalë për i kësaj dere një melek. E ka thënë Gjibril a.s. o është dalë një melek për i kësaj dere e kë melek nuk o dalë kërë dhe risat. E pas daj ka zbrit kë melek të Rasuli a.s. edhe është ardhë i ka thënë Muhammedet a.s. Myshde për dy mirësi, dy drita që nuk janë dhënë asë një Rasulit për para, para Muhammed a.s. E këto janë, ka thonë kë melek, Fatihatul Kitab, qelsi i librit, do më thonë, Suratul Fatiha, Elhamdu Lillahi Rabbil Alamin, kë para, myshdja parë, edhe myshdja dytë, ka thonë kë melek, përfundimi i surës El Bakara, do më thonë, dy ajetet e fundit, surës El Bakara, këto dy mirësi, i rëndhanë Muhammed a.s. edhe kërkoj tjetër, ka thonë kë melek, nuk ka dikush i cili lexon një harf për tyne vetë se kam ju dhënë ajo çka don. Elusum Allahun azza jall mena bo për muslimanëve të mirë. Elusum Allahun azza jall mena bo për tyne që lexojmë shumë shpesh Suratul Fatiha edhe dy ajetet e fundit të surës El Baqara.